Nëna e këngëtarit tonë të njohur Shpat Kasapi, tashmë të ndjerë zonja Gjilimsere Kasapi, ka një reagim publik dhe një falënderim për të gjithë ata që iu gjendën pranë në këto momente të vështira të tyre. Në reagimin e saj dhe në falënderimin e saj, zonja Gjilimser Kasapi shkruan: "I falënderoj të gjithë familjarët e familjes Kasapi, familjes sime nga prindërit e mi dhe natyrisht të gjithë shoqërisë sonë në përgjithësi, kolegëve dhe artistëve nga të gjitha trevat shqiptare për mbështetjen dhe ndarjen me ne të dhimbjes së madhe që po përjetojmë me largimin nga jeta të Shpatit tonë të dashur për të gjithë. Në mënyrë të veçantë dua të falënderoj Selvijën time të dashur, shpirtin e shpirtit tim Shpatit, i cili jo vetëm që e dashuronte, por e adhuronte për butësinë, çiltërsinë, moralin e një bashkëshorteje të devotshme, e cila maksimalisht ishte e përkushtuar jo vetëm si bashkudhëtuese në jetën e tyre të përbashkët, por edhe si një nënë e shkëlqyeshme për nipin tim të vogël, Roelin. Kjo u vërtetua edhe për faktin se Shpati ndërroi jetë në krahërorin e Selvijes mbi të cilët u hodh edhe Roeli duke mos kuptuar se çka po ndodhte. Falënderim të sinqertë dua të shpreh edhe për familjen e Sefer dhe Elida Jao, Agimin dhe Besnikun, një familje e mrekullueshme të cilët gjatë gjithë periudhës martesore të Shpatit dhe Selvijes kanë qëndruar afër nesh gjithmonë, kurse Shpatin e kishin jo si dhëndrin e tyre, por si djalin e tyre. Çdo spekulim ndryshe nga kjo që me zemër të thyer dhe lot në sy prej nëne, vjehrre e gjysheje, do e dënoj jo vetëm moralisht, por edhe ligjërisht. Ju lutem atyre që në këto momente mundohen të na shqetësojnë si familje në përgjithësi, cilindo prej emrave që përmenda më lart, sidomos Selvijën time të dashur dhe të respektuar, e cila më mban të gjallë në këto çaste të rënda për mua, të lejojë ta përjetojmë dhimbjen tonë të thellë dhe le të shohin punët e tyre personale. Për fund një falënderim të thellë për të gjithë ata që na ngushëlluan për yllin, dritën dhe birin tim dhe tuajin, Shpatin. Prehu në paqe shpirti i mamit.